Një muaj pas aksionit kundër informalitetit dhoma amerikane e tregtisë nuk e vlerëson atë të efektshëm. Madje sipas saj po sjell pasoja të kundërta nga sa pritej, duke i detyruar bizneset të falimentojnë. Dhoma amerikane përmes një njoftimi për shtyp paralajmëron se plani i masave në vend që të nxisë formalizimin e ekonomisë do të kthehet në një shkop ndëshkues për biznesin. Sipas dhomës, aksioni kundër informalitetit po jep efekte anësore që kanë zënë fillën në ndryshimin e ligjit për procedurat tatimore, ndryshime që kaluan pa diskutim paraprak me biznesin. Sipas supermarketëve amerikan, masat penalizuese nuk tentojnë të edukojnë dhe korrigjojnë gabimet e biznesit, por kanë një efekt penalizimi të tejskajshëm që sjell falimentin e tyre. Duke ju referuar praktikave botërore, dhoma verense gjobat përcaktohen si përqindje ndaj nivelit të gjiros apo taksave të papaguara, çka nënkupton se një biznes me gjiro 8 milion lek nuk mund të gjobitet 10 milion lek. Shqetësim për supermarketet amerikane është fakti se ndryshimet në procedurat tatimore janë me dy standarde. Nga njëra anë janë tepër shtrënguese për bizneset dhe nga ana tjetër liria autoriteti pa kufishëm për punonjësit e administratës tatimore. Sipas biznesit amerikan, kjo rrit rrezikun e abuzivizmit nga tatimorët. Lufta kundër informalitetit sipas dhomës amerikane fillon si një reformë menduar mirë mbështetur në politikat fiskale lehtësuese, me taksa lehtësuese që nxisin biznesin të bëhet pjesë e ekonomisë formale. Vetëm kështu sipas shoqatës së biznesit mund të jepet impulse pozitive ekonomisë.